Se për ti po menan, po që femnat mujnë me bo që ka dhe që moshkujt mujnë. Po dhe mujna. Po s'man. Po mujna. Po nuk man. Hajt, hajt, që unë ty për të ashtër një pyti, hajt ama një shambull, qka s'mujnë me bo? A je sigur. Po dhe hajt, kluta ama një shambull, si ti, ti si moshkull. Qka po menon ti që unë personalisht s'mujnë me bo? Qa ta po thu që s'mujnë me bo? Shantës. As ti s'munësh me ndreqë gjoksat një leka, kështu që fakti që atu jena dikonë.